27 dhe 28 maj, një grup studentësh të fakulteteve të ndryshme të Universitetit të Shkodrës Luiq Gurakuqi do të cilin në skenën e teatrit Migjeni me një trajtim mjaft aktual, komedinë e njohur Bretkosa të Aristofanit. Kjo shfaqje vjen në bashkëpunim me Teatrin Migjeni dhe Dega Kulturës dhe Shtypshkrimit. Kjo shfaqje është iniciativë e Universitetit të Shkodrës Luiq Gurakuqi në bashkëpunim me Teatrin Migjeni. Konkretisht zyra cilën unë drejtoj, zyra e kulturës dhe e botimeve, e mori këtë nismë që 3 muaj më parë, që në mars ne filluam me disa audicione me studentën dhe përzgjodhim një trup, kuptohet mendimin e regjisorit Meritas Maja, dhe sot kemi mbritur në këtë ditë që po datat 27 dhe 28 do të shfaqet kjo komedi me temë nga antikiteti, është komedia Aristofanit, natyrisht e aktualizuar, e sjellë në një mënyrë le të themi postmoderne për shijen e spektatorit të sotëm. Vërtet ishte kënaqësi që punova me të rinj, me studentë, unë vazhdimisht punoj me të rinj, por këtë herë kisha universitetin. Ishin nga shumë fakultete, e kjo ndoshta ishte vështirësia edhe që ne kemi has, sepse ishte vështirësi për oraret, sepse ishin të fakulteteve të ndryshme. Por mendoj që kemi sjellë në skenë një pjesë të vështirë, të shumë e vështirë. Aristofani nuk është gjë e lehtë, domethënë për të bënë skenë, dhe kanë përballu mirë. Un kam një përgjegjësi sepse edhe vetë roli im është perëndi, po shpresoj të jap më të mirën edhe do të jem 100%. Perëndi! Do të jem 100% shintem. Ky është sklavi im. La. Santia. Okej. Dy fjalë për rolin që ke? Është një rol shumë i bukur, kam gjetë vetin dhe jam shumë i gëzuar që jam bërë pjesë e kësaj komedie në lidhje me gjithë studentët të universitetit. Pas disa muajsh prove dhe përkushtim të përditshëm, kjo grup studentësh të pasionuar pasartit do të na bëjnë të reflektojmë rreth një teksti që është shkruar më shumë se 2500 vite më parë dhe është mjaft aktual edhe sot. Kjo komedi të tërheq vëmendjen jo vetëm nga mënyra se si përcillet tek spektatori, por edhe për faktin se i gjithë kasti aktorëve janë djemtë dhe vajza të reja që aspirojnë një të ardhmen në aktrim. E kjo duket si një dhënë mjaft bindëse se madhështia e teatrit Migjeni do të vazhdojë edhe në vitet e ardhshme fal tyre.